Atëre dashur miq, koleg, qytetar të dashamirës të Bashkisë Akademike Rejnë Tona. Do doja në emër të kësaj bashkësie dhe në emër veçantë të Zotit Pingulli që organizon dhe na jep këtë mundësi të mblidhemi, ku në këtë sallë kaq modeste ne kemi për situash për edhe mision, mund të quhet, jo thjesht një nisëm, po mision, për të mbledhur, për të diskutuar dhe për të shtytur vlerat e kombit shqiptar. Diku dhe dikur me një kuvend të niveleve të kongreseve ndërkombëtare, diku me një tërës, diku me një seminar, diku me një përpjekje, konferenca shtypi për mbrojtjen e kufive të detit. Sot ne jemi në këtë lloj vazhde ku duam të promovojmë 3 libra. Dhe do jetë iniciativë e përmuajshme, pothuajse, ku kemi menduar si bashkësia akademike, kemi menduar që të promovojmë, të shtyjmë më saktë shqip promovim shtys nxitje të librave, të veprave që kanë lënë njerëzit jo të shekuit, po të mijëvjeçarit shqiptar, siç është në të rast kemi zgjedhur Dimitër Peligën, i cili ka qenë një albanolog, historian, gjuhëtar, i shuar, i pavlerësuar. I dyti mund të jetë një autor nga gjithë ne, ai që ka një libër konkret për albanoregjin, qoftë ajo histori, etnokulturë apo gjuhësi. Pastaj kemi menduar dhe i treti gjithmonë do jetë treshe, prandaj kemi përgatitur dhe logët, i kemi përgatitur me 3 libra që do jetë e vazhdueshme dhe librat ndryshojnë. Do jetë gjithmonë një autor që vjen shqiptar, po jashtë territorit të Republikës Shqipërisë, që mund të jetë nga Republika e Maqedonisë apo Republika e Kosovës apo Republika e Malizisë. Si në këtë rast kemi profesorin e nderuar, zotin Recep Lesh, i cili ka ardhur dhe imi i botim vetit për shkollat shqipe, për përpjekjet që janë bërë për ta mbajtur, që do ta kumtoj atë me 10 minuta bisedë të tij, të promovimit apo të shtytjes së librit, por edhe me një dokumentar 10 minuta që do kemi durimin ta dëgjojmë. Kështu që ne po jap fjalën zotit Pingulli për një përshëndetje si president i Rejnëve Tona dhe shpejt e shpejt do kalojmë ke ato vlera që ka secili nga këto 3 libra. Në rastin konkret të mallit Dimitër Peliga, që është një, e dini që gjithë, që është një nga njerëzit që bën atë plejad me Nikos Tillën, që është thon ende në Ron dhe bashkosi jon, po me Petrozhejin, me vetë Dimitër Peliga, edhe shumë të tjerë që janë dhe tuaj albanolog, dhe ata që kanë folur për së thelli për gjuhën shqipe, veprat e tyre rezistojnë, pavarësisht dhe jo rastisht nuk janë pëlqyer nga koha. Kështu që këtë diskutim do ke bëjmë me Dimitër Peligën me pak minuta. Kjo modesti e punës tonë duhet na karakterizojë gjithë që të mundet të ngrejmë në pjedestal ata njerëz që meritojnë. E vërteta është që akademia jonë, Bashkësia Akademike Rrënjët Tona, përveç qëllimit idealistik që ka për të vënë në shina të gjithë kohën tonë të mirë shqiptare të mohuar në shekuj dhe në kohë tona, ka për një qëllim të veçantë këtë herë të promovoj njerëz të cilët kanë luftuar, albanolog të cilët kanë luftuar për këtë kauzë, dhe në çdo rast, siç e tha dhe zoti Guri, do të promovojmë gjithmonë një libër të ri, i cili sapo ka dalur, i cili mund mos marrë vëmendjen e mjaftueshme të Akademisë së Shkencave, për cilët ne nuk rreshtim pa e ftuar edhe pa bashkëpunuar me ta, pavarësisht vështirësive që kemi ndaj njëri tjetrit. Gjatë gjithë këtyre kohëve kemi bërë ca përparime. Përparimet janë pak modeste në kuadrin e përgjithshëm, por shumë të rëndësishme për ne si patriot. Ne po përgatisim kongresin e 4, i cili është kongres etnografik, i cili i ngjyros të gjitha ato marrëdhënie që kemi bërë deri më sot, që nga çështjet historike, gjuhësore, e deri te problemet e kujtimit të ngjarjeve të rëndësishme, siç është ajo e Lushnjës. Përveç faktit që ne kemi në qendër të vëmendjes objektiva shumë të rëndësishme, një nga objektivat e zakonshme tonat është
të botojmë gjithmonë monografi të cilat flasin për historinë tonë. Jemi të bindur që historia jonë është nga historitë më të rëndësishme të Europës.